Odon. Atër pa më burko zonja zutri, do të vi doktoresa e ndëruar Drita Kabashi. E doktores, një serve. Një serve e ndëruar. E cim pak më mrapa. Po mirje, musafiri jëtë kush është? Dhe vazhdojmë e njerë me duat rokitje, sepse unë do të aftoj në skenë këngëtarin Drit Roshaqiri. Dritor mi se erdhe. Dritor mi se erdhe. A ulemi në përvene? Po, pa tjetër. Dritor e një me mua? Doktoresh me mua. Son të mu pas ka shkru me femra me nej. Doktoresh mi se erdhe. Është bukur që të kemi këtu, doktoresh, që e fillove me shkollën e mesmet mjekësisë në Prishtinë, apo jo? Është e vërtet, po. Nga Suhareka, ke jetu në Prishtinë, apo në Suhareka? Kom jetu në Prishtinë. A, je lindë këtu? Jo, kom lindë se unë në Suhareka, mirë po kom jetu në Prishtinë, dhe këtu e kom kry shkollën e mesmet mjekësisë, tashtë e Alisë Okoli, për ndryshe ka qenë atër 9 maj. Atër 9 maj. Në 9 maj e kam kry edhe unë. Kështë kolegë. E veçanta asaj se kemi doktoreshën sonë të musafire këtu është se ka pas goxha një kalvar rrugtimi suksesi juaj deri tek ginekologe e suksesshme në Gjermani. Shkollën e mesme këtu, pastaj në fakultet su regjistrove dot, a? Ashtu është, se su më patëm pranu në fakultetin e Prishtinës edhe pse o banesin e kom pas në Ulpian edhe jam detyru të marrë rrugën e gërbetit e masisoj paka shumë. Mirë, ajo se ke pas banesin në Ulpian nuk do thot me të pranu në fakultet mjekësisë? Jo, është të vërtit, po përdu me të asisoj. A ke pas notat e mira, të thërish? I kom pas gjitha peshe. A gjitha peshe? Diplomën e bubolti. Po si zakonisht është ka qenë atë kohën edhe për para, si të më thonë për para, do e di na të gjithë të dim se sa ka qenë konkurenca. Më pastaj, po? E vështirë këtu, edhe ashtu që u detyrova dikon tjetër me kërkundim edhe shkova në Beograd edhe aty u regjistrova. Po, u regjistrova atje? Po, u regjistrova pa problem, pa intervenime. A pa intervenime? Po mirë, edhe mbet atje, a? Edhe mbet atje, u përfundoj viti pari, dyti, tretë, edhe ashtu që unë edhe kurna vendosa edhe me ne. Diplomova atje? Diplomova. Në kohëra goxha të vështira, a? Ashtu është, mirë po njeri du të me pas një krenari, edhe qëllimi jem ka qenë që dhe të të dëndështë aje që më ka dhënë edhe shumë vullnet me një familje që t'ju të regoj për kundra zi, dhe më thonë popullit Beogradit edhe t'ju të regoj sërbi me thonë që në gjoni, nuk jemi nga shqiptarë se ku që shpome ndoni ju, po edhe une... A ka pas të tjerë shqiptarë në të periud të studiu? Ka pas edhe disa. Mjekësi? Edhe mjekësi ka pas për na tri kolege kemi qene cilat e trijat edhe kemi përfundu fakultetin i mjekësis, për ndryshe ka pas na për drejtime tjera, si për shamon veterin ose në farmaci ka pas kolegë. Mbarova fakultetin edhe prap mbete, a? Edhe nuk mbeta, u ktheva në Kosovë me dëshirë që këtu të punsohem, mirë po situata ka qenë asisoj, dhe më thonë situata e luftës. Ishte luftë praktikisht. Sigurisht edhe bashkëshorte im, atëherë fejumi im, ka qenë për studime postdiplomike në Gjermani, edhe ashtu që unë e shkova atje si refugjate. Si refugjate. A i kënë në zezën pa vizë pa? Po, sigurisht. A ishte rrugë e vështirë? Po. Po, ka qenë rrugë e vështirë, po prapë se prapë njeri ka fatë në kanë e henjetë. A u fejuve këtu, a u fejuve rrugës dikun? Jo, na jemi martu në Hungari, do të me thonë asistë. A jeni martu në Hungari? Ashtu që... Si përseritet jeta, si përseritet historia, mu i do përreshe. Ashtu është. U martu në Hungari edhe shku në Gjermani, pas të e? Edhe shkuva në Gjermani, edhe atje do të si refugjate si gjithë shqiptarët në tema asisoj. Dhe ditën e parë ku kemi shku atje, ishte ëndra ime me pa spitalin Gjermanë, edhe pse është e vërtet që në Beograd kum pa shumë studime dhe kum, në të është një mjekësi që ku kum pas mundësi të mësoj, mirë po prapë se prapë Gjermanë e ka atë vlerën edhe vetë, edhe se unë si refugjate kisha një ëndër me badi shka atje, shkum të institucionet shtetërore në Gjermanë edhe po pysmi si refugjata mundemi na me banë një nostifikim diplomës, dhe ata ka për krypë. Me banë një nostifikim? Po, ata ka për krypë, si një refugjate, po do me studiu këtu në Gjermani, kjo është diçka e pamundur se ekziston. Jo andej, jo këndej, jo pebojmë, jo s'pebojmë me një familje, domethënë edhe ja arritëm me të vërtetë, domethënë si refugjate me një status 3 muaj në atë kohë. Dull dung bash ashtu. Me dull dung shkova edhe me diplomë të doktoreshës. Edhe me diplomë doktoreshës. Ai në mërzit, dritë rosh, bukur që të kemi sonë të këtu. Po, na em... Bile savon, ka vite që s'kemi pas. Po, sa ta, atë desha të thoja, sonë të dritëra, fillim e shë mirë se herë, dhe? Dhe të kemi për herë të parë në danë, si për ndjesh. Shumë mirë, i përndërëj uve, të përshëndes uve, për së shërishë. Venim dirit. Ju përgëzoj për këtë emision. Falim dirit. Sida që e kini që ne e pimë nësi neve, prezentohemi me punë tona dhe me cërëjit
Ona gjatjetës, falenderit. Absolutisht, falenderit, knasia është gjithmonë e jona. Arsyeja pse sonte të kemi mysafir në Odeon është edhe një pruarje e një projekti të ri. Keni bërë një këngë të re? E kam bërë një këngë të re, një stil pak më ndryshe, bëmë më i me thonë pak ma oriental, ke stil nuk e kom pasë në dojherë, po ma mërmanja kom përnu pasë tërë mirë, edhe të shumë të vlerësimin e publikut. E keni mbaru edhe atë videoklipin? Po, e kemi mbaru edhe videoklipin, e kom sjellë këtu sonde në promocion. Kangën e ke bo vetë? Kangën është realizu në studion time, është këndu në disa variante, e kom gjodi variant të dritër është aqirit, mirë po me një tekst një shobutim agronimonit, edhe e këmë realizu në studio, ma mërmenja që... Po, studio në ke shumë profesionale, na kemi qenë disa herone dhe na imi aty. E ke ndë ashtu bukur mirë, apo ka, e ke avancu e ndë? Pak ma bukur se sa qenë. Edhe ma bukur se kur kemi qenë. Bravo! Falënderit. Ju e kini kongën gati, që një vjetë ju pret konga juve, ju smët. Nuk po gjeni kohë më armik nu. Dritro është i njohur për bashkëpunimet e ti me të gjithë artistet, jo vetëm nga Kosova, po dhe më gjerë, edhe nga Shqipëria, edhe nga Macedonia, edhe është i njohur për faktin që studia e ti është shtëpia e artistve. Është që e kanë derën e hapur të bashkëpunimeve të... Falënderit. Dritro, rrëth projekteve të viti 3, përveç kongës, do me thonë që do ta promovojmë sonte këtu në Odeon, keni edhe noi, keni punu edhe diçka tjetër? Se tash fund viti, këngëtarët, studiot janë busy. Po, me projektet viti 3, prej viti 2008, gjeroj çdo vit, mirë po gjeroj vit vetë. E vetë thuj në atë zhenet shkohet. Po, në këtë vit, e kam në një bashkëpunim me producentin e njohur, më i me thonë, gjitha treva e Shqiptare, zotrin Shkumbin Kryozion, produksioni Labia. Ja. Program festiv, apo? Program festiv. Do e bëjmë një program pak më ndryshe, gjistojmë pak më ndryshe, po javlejmë me thonë pak më ndryshe, se ka me pasë gjithmonë artist nga gjithë trevat, me një reportuar të pasërt, Shqip. Po edhe kjo muzika, mos tam kjo në thujza, po që është u modernizu, e ka barë një mu pëmpëlqen shumë, edhe kemi miftu edhe gjitha artiste dhe gjitha zhëndreve ndryshme. Unë shpesaj që do t'i geni të gjitha të... Do me thonë, bashkë me Labian, studioja juaj, apo me qujtë produksioni juaj, rikëtheheni tamam si Labia dikur. Unë jam producent muzikor tash, Shkumbin Kryeziut si gjithëherë një menaxher gigant e ka menaxhimin edhe produksionin e tërsishëm si drejtori i produksionit. A keni nevojë për doktor? A keni nevojë për psikolog? A keni nevojë për ginekologe? Doktoresha, a keni mendu do njëherë një emision mjekun në studio televizive? Po. Me i kry intervenimet, me i pranu pacientët? Se jo, dhe më thane, këto metoda... Ka në përbot modelet tila? Gjësë, si ka në përbot, dhe në klinike ku kumë punu në Gjermania, është një klinike jashtë zakonisht e madhe ku para presisht mbi 10.000 operacione vit janë bo. Mbi 10.000 operacione në atë klinik? Ku keni punu në? Në Tübingen. Tübingen. Klinika Universitare e Tübingen, është një klinike... Aty e nësërfikova diplomen? Sigurisht, e nësërfikova diplomen edhe gjatë praktikës cilin e kombasi, për dhe më thane, mu me pata fatin si me pranun 10 semestrat, fakultetit edhe ashtu që tani u tesh me mi kry dhe 2 semestrat tjere dhe u tesh me bo një pjesë praktik. Në atë kohë e kumë bëha tonë ginekologjin që atë klinike ku kumë punu edhe gjatë asistimeve të operacionit me shefin e klinikës, me drejtoren e klinikës, po më pytë mu profesor Valbina, po më pytë doktoresh, se ata qushin ashtu kishin respekt edhe ndaj studenta dhe me një famnyre, tha a je interesume me punu klinikë të na. On e kisha një rje qëndrimi për 3 mujve dhe me ndosha vetë me viti a jam andër una, po është diçka që mundet në hemo realizu. A po shë andër me sy? Me sy të mbyllë apo q
qelë, ashtu është. Edhe më të vërtit edhe kështu, si e dash dhe më thonë, si e dash provimin shtetëror, në gjuan, në koptohën gjuan gjermane, edhe në atë meni heri dursova të komentat e të profesor Banbe, po, keni specializuar aty? Po, në Tübingen, në Tübingen, në qytetin universitar. Në qytetin universitar, një universitet që është më të për të jashtëzakonisht i vjetër, edhe klinika është ndër klinikat më të mëdha, edhe në Gjermani, po edhe llogaritet edhe në Evropë, sa i përket numrit pacientëve cilin e kanë, edhe sa i përket numrin operacioneve cilat i bojnë ato. Sukseset të jashtëzakonshme se ju jeni modeste edhe nuk e thoni, mas kejtën e sukseseve ju keni vendosë më këthinë Kosovë. Po, është të vërtet. Pse? Pse, thashtë edhe pak ma heret, njëri do më thonë duhet me pas ndoshta një krenari ose një dëshirë ose një qëllim. Edhe qëllimi jem ka qenë gjithmonë që ta të merë sa ma shumë diturit dikon, edhe të këthejem që duhet të punoj me njëstemi. Po po stimulusi, se normal, në Gjermani e patëm regalu statusin e qëndrimit, me një panë mëja patëm pas një shpis, mëja patëm linda atje, me më thonë gjitha, dhe më thonë kanë qimë të bërtit një jetë solide, ku janë kanë qimë gjitha gjanët e sigurume. Po shkaku ndoshta edhe ma kërësor ka qenë që kur pacientet vishin prej Kosovës, edhe pagushin ndoshta 50.000, 60.000 euro, u deshin printin ndoshta ose familart me shit ku me di se çka për më ardh, po më mjeku në Tübingen, edhe ku shefi thoi ke zonja Kabashi ti duhesh më marr me këtë paciente se kjo është prej Kosovës. Do thon vike shqiptar, i paguaj ke gjithë ato para dhe te shqiptarja. Si edhe te shqiptarja. Sidomos për rastet e onkologjike, do të thon për rastet e kancerit e për rastet e kimoterapisë në atë klinikë, do të thon gjitha llojet e kancereve, do të thon çka i përket ginekologjisë janë trajtuar prej anës ginekologjisë. Si operimet, si kemo terapia, si rezatime, si gjitha tjera. Të gjitha janë kryer në një klinikë. Po ju me specializim jeni? Ginekologe, onkologe. Domethënë se onkologe. Sigurisht. Do të thotë se domethënë ofsi një lloj subspecializimi ku na mirëmi domethënë me problemet me problemet e kancerit te femrat. Jo domethënë. Po kthehet në Kosovë. Po. Me çë qëllim që do të thotë ta informoj popullat, jo të informoj tamam punë, po të masisoj që domethënë ti ndihmoj sa më shumë që mos të kenë nevoj me shku në Tübingen, me pagu ku me di se so, kur që ato kvalitete, kur se kum punu atje mbi 12 vite, që ato kvalitete ka në dhe këtu. I sjela dhe këtu. Ose po mundohë në. A kem rej me i bindë, apo shifet në... Apo... Tjo sam drejten po. Shpesoj që mas një emisionin a kam dhe gjugu, gja shumë dhe do të drejtuan. Muj që kaloj ishte bash muj i luftës me qujtë kundër kancerit, po si do mos një fushat për kancerin e gjirit. Keni qenë gogja aktive në këtë drejtim? Po, gjëse si duhet edhe duhet me qenë aktive edhe për këtë arsyna edhe jemi këtu, që sa ma shumë të informojnë, do më komajt ligjerate për kancerin kundër kancerit gjirit, ose për vedisimin për kundër kancerit gjirit, edhe në Prizren, edhe në Suarek, edhe në Prishtin, edhe gjithë kundër të mundohna me majt, pse së kuptohet që sa ma shpi që ti zbulohet ma herët shërohet? Përëndim, atër po. A mund të bëni ju trajtimin adekuat këtu në onkologi në Prishtinë? Me gjithë që vetëm duhet më mleju. A duhet me të leju? Duhet më mleju. Janë disë gjana për shama. A keni konkuru? Sigurisht, jo vetëm në onkologi, jemi të ima sisoj se... Po për trajtimin e për dhënien e kimoterapisë për shkakun do të thonë duhen licenca të posaçme. E shteti jo nuk e ka rregulluar hala disa gjëra. Jo private, është vetëm shtetërore. Sigur vetëm shtetërore, e ashtu që do të thonë janë edhe disa punë administrative. A kemi me kriju në një bashkëpunim? Po, me pak qujt, jo publiko privat, po me, në një bashkëpunim, me shku me majtë me majt një tip orari aty ku do t'i trajtosh. Sigurisht që edhe ajo është në plan, temi asisoj, mi po tham janë disa gjëra administrative ku duhet hala me deportu. Ka bërë përshtypje tek puna juaj, ginekologjia fëmijëve, një term që rallë dëgjohet në Kosovë, biles mendohet. Çka në kuptan ajo? Ajo është një lami që ku edhe në përëndim miren klinikat speciale me këtë punë. Do tëtë, na këtu jemi mësu që do tëtë nëse një vajzë, një vajzë e vogël, është qashveqara, ose është atjeqara, e ka një gjakdirë, ose dishka, dhe tashtë e dhe drejtojt në gjitha lamit, po ndoshta ju në atë vendi ku është adekuat. Do tëtë, të gjikë në ekologu, pse? Pse klinikën ku këmë punu, do më thoni kena pas edhe këtë lamin speciale, ginekologi, një përmë në e koma të më thënë, shumë në një spektër i gjanë i problemeve, të është kur ka na, kur ko ma këtu dhe unë e kom cekë që në realitet nëse një nane ka pru vajzën, do të po thamë 5 vjeqare me një gjakderit, do më thënë, kom thënë që popo normal, që unë e duhet më marrë me këta, se unë e qatu me që të gjanë edhe kom punu një një ko shumë gjanë,
pak ka qenë befasi edhe tashti mund vetë më ka ardhë edhe befasi se si është e mundë që në Kosovë ndështë apëse s'kom përnu një kodë, do më thonë s'kom përnu në Kosovë edhe nuk e kom di që nuk existon këtë lami, mi po përrem përrendim, do më thonë kjo është diçka qka është normali, ku na kemi pas një hrimi këto gjana edhe është mirë mu informu gjitha nanat, ku e shofin që i bajsat ka probleme që existon gjinekologjia të njëve. Mihria, do me la sjellë humor. Të pëlqen humori, doktore? Po, gjithqysh, gjithqysh. Një relaks i mirë, kur lodhesh, mas 16 orëve punë. Atëherë, për dritron e di që i pëlqen.